Soul Soul. Jenny rikthyer në emisionin live. Ora në këtë moment është 22:31 minuta në këtë P3, pjesë të tretë e emisionit live. Sonë të klanë i transmitimi nesër, para dite në klanë, pas nesër në bazite në klanë Kosova. Jam në studi me Golden Eagle, pia ju e preferua energjik e gëzuar gjithve. Sofin, DJ Cherry, publiku e ishkë në studio. Në studio me mua në këtë momente, Tuna e famshmja Tuna nga Majdonia, e gjeni çdo javë në X Factor Albania. Dhe sa po kam pritur Ilir Meta, ishkë në misi Shqipërisë, dhe kryetare në Zëjës, për aktualitetin politik të javës, dhe fushatë që duket se ka filluar. Ndërkohë që emisioni vazhdon, live keni mbi kokën time, ose fikse kë flokët e mija, dhe keni një oftim që nëzjerë klani për qefin e vetë, me high definition, në përse ka plasa high definition, i tani të klani gjitha në dhe dhe ABC-ja të gjitha, kështu që mund të lezoni për qefin tuaj, një oftimit që nëzjerë klani për qefin e vetë, dhe më kalojnë mua mu të flokët, sa bukur se kësha imaginuar, po shumë bukur që ka kjo. Ledjo, po shumë bukur që ka kjo, po. Ilir, atër e rikëthemi dhe njerë flasin pak për nacionalizmin, duke se është një tezë që kanë marë gjithë partit, përveç jush, Ilir Meta, ju të LSI-s, që duke se jeni shumë të kujdesshëm në këtë pikë, më lejoni të bëj një parashtrim për i publik që nuk e di çka ndodhur, por ambasada amerikane ka reaguar pikërisht para disa ditësh, para 2-3 javësh, po sot është bërë publike, ishte një memo konfidenciale që ka dërguar disa prej partive politike parlamentare në Shqipëri, liderëve të tyre. Ja se shto teksti memos, shumë interesante, shumë i egër më duket kjo memo e ambasadës amerikane, thotë, ne jemi tejet të zhgënjuar, thonë amerikanët tur Shqipëri, pra departamenti i shtetit. Ne jemi tejet të zhgënjuar dhe të shqetësuar se liderët shqiptar po i largojnë rolin tradicional konstruktiv që Shqipëria ka luajtur në rajon, thotë ambasada e SBA-s në Shqipëri, sot është bërë publik gjithandej në media. Shqipëria ka luajtur. Deklaratat e fundit publike të bëra nga politikanët shqiptar kanë kapërcyer vijën e diskutimeve të përgjegjshme në atë retorikës kundërproduktive dhe potencialisht rrezikshme, thotë memo e SBA-s. Këto deklarata janë jo vetëm nxisin sjellje gjak nxeta dhe të rreqin vëmendjen nga përparësitë e vërteta të rajonit, por gjithashtu potencialisht nxisin dhunën, shkruan memoja e ambasadës amerikane. Nxisin dhunën, gërryen paqen dhe stabilitetin dhe ndikojnë në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Duke përdorur mesazhe negative etnike për qëllime politike, është destabilizuese dhe kundërprodhuese, shkruhet në deklaratën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës sot, e publikuar. Disa fakte mbi monumentin e Preshevës. Si fillim, ai është thjesht një monument, shkruan ambasada. Një plak me disa emra mbi të, nuk është një çështje territore, shkolla, zhvillimi ekonomik apo antarësimi në BE. Ai është një monument, shkruan ambasada, i ndërtuar ilegalisht dhe që kishte në një farë mënyrë për qëllim provokonte qeverinë e Serbisë. Çuditshme që ambasada amerikane papritur bëhet zëdhënëse dhe mbron interesat e Serbisë, ambasada këtu në Shqipëri. Loj shumë interesante. E dyta e punës, shkruan ambasada amerikane. Qeveria e Serbisë tentoi të negocionte me politikanët vendas, por ata refuzuan të bëheshin pjesë e një dialogu real mbi këtë çështje. Është e vërtetë, shkruan ambasada, që qeveria e Serbisë mund të ishte treguar me duruar dhe të vazhdonte tentativat për dialog, por përgjigjja nga disa persona në Kosovë, si për shembull dëmtimi i varrezave dhe përgjigjja nga qeveria juaj, vetëm sa i hodhën benzinë zjarre dhe dëmtuan imazhin tuaj, vazhdon memo e ambasadës amerikane në Tiranë. Fokusohuni, na këshillon ambasada amerikane, të papar amerikane dhe të papar. Fokusohuni në përparësitë e popullit shqiptar në Shqipëri. Zgjedhjet e lira dhe ndershme, integrimin në Bashkimin Evropian, mundësitë përmirësuara ekonomike, etj, etj, thuhet në memon konfidenciale të SBA-s, duke kërkuar që Shqipëria të mos ndryshojë në punët e brendshme të Serbisë. Pra si lufta fua? Mos na bëni t'ju dënojmë publikisht. Kjo ishte ajo që më bëri përshtypje shumë i lirë. Mos na bëni t'ju dënojmë publikisht, përfundon memoja e SBA-ve. Reagimi doktorit tani, dhe sigurisht mund të mungonte doktori Berisha që reagoi më njëherë, Tuna, shumë interesante, thot, Berisha sa bukur i përgjigje tani edhe, thot, nacionalizmi shqiptar, thot doktori, është forca e shqiptarve dhe çdo politikani për të realizuar bashkimin e shqiptarve me njëri tjetrin. Për të realizuar integrimin e Europë dhe aspiratat e shumë gjeneratave që u sarifikuan për lirinë dhe dinjitetin kombëtar, thot doktori, ka reaguar doktori. Ky nacionalizëm, thekson Berisha, nuk ka pretendime territoriale, nuk bazohet në doktrina shfarosëse, si që bazohet nacionalizmat që në rethojnë. Ky nacionalizm, vazhdon Berisha, nuk bazohet në fobira, por në vlerat më qytetare. Është i themeluar jo nga Çubrilovicët, shkruan Berisha, që hartonin platformat e zhdukjes shqiptarve, po nga Frashëlind, që hartonin platformat të mirë kuptimit me fqinjët. Ne qëndrojmë, thot Berisha, krenar në nacionalizmin ton,
me doktrinën e shqiptarisë si doktrinë kryekëput perëndimore për integrimin e Europës dhe bashkimin me njëri tjetrin, thot Berisha. Po Ilir Meta ç'thot vallë? Unë mendoj se Do të thonë tip do ishte reagimi juaj që sa më jepni live sonte pasaj memoje shumë të rrept nga ambasadë amerikane Ilir. Unë mendoj para se duhet të arrimi konsensus se ç'kuptoj me nacionalizëm. Mm. Por në përgjithësi kur flasim për nacionalizmin kam parasysh ose duke pas në konsiderat përvojën e Ballkanit kemi parasysh një ndjenjë fobie ndaj fqinjve dhe gjërat të cilat na kujtojnë të kaluar. Por unë do të preferoja të flisja në aspektin pozitiv, po të themi, të nacionalizmit për një patriotizëm. Mm. A është patriotizëm, thoni ju? Që në rastin, jo, varë se që është patriotizëm dhe se qëfar është për tej patriotizmit, në kuptimin negativ të nacionalizmit. Ne kemi kushtetut, e cila është përshëndetur dhe njohur si kushtetut standarde europiane, edhe nga bashkimi europian, edhe nga... Shtetë bashkuara. Komuniteti, NATO, shtetë bashkuara. Ku në preambullën e saj, thuhet? Ku preambullën e saj... shprehet aspirata për bashkim kombëtar. Po bra. Ashtu sikurse në këtë kushtetut shprehet detyrimi kushtetues, angazhimi për të mbrojtur interesat e gjithë shqiptarëve kudo që ata jetojnë. Mm. Në këtë drejtim pra kemi një patriotizëm kushtetues, kemi një detyrim kushtetues. Aha. Qoftë edhe për rastin e Preshevës. Unë mendoj se një shqetësim që vjen nga partnerët tanë më të rëndësishëm, amerikan apo edhe europian, nuk ka të bëjë thjesht me qëndrimet të caktuar apo me deklaratat të caktuar, mm. por me një klim apo me një përpjekje me një trysni spekulative për ta zhvendosur temën e debatit politik në Shqipëri nga problemet zhvillimit të Shqipërisë, sidomos integrimit europian. Ky është edhe prioriteti kryesor sot i SBA-ve për Shqipërinë pas anësimit në NATO, në çështje të cilat dalin më shumë për te Shqipërisë, të cilat nxjerrin plan dy to probleme, këto sfida që ka Shqipëria, dhe që natyrisht krojnë edhe një klimë të acartë në raporte me vëndet fqinja. Se është një fakt që në dy vitet e fundit, në vitin e fundit, në muajt e fundit, ka një garë, ka i përpjekje për të marrë një flamur të nacionalizmit të dediku edhe ekstrem. Por, e ka njësë kreshik s'pa ju, apo jo, Ilir? Leta themi, Ilir. A i ishte i pari që e njësi që... Përsa i takon në qeverisë. Hmm. Mund të them se qeveria në qëndërimet e saj kanë ndjekur në përgjësi atë linjë konstruktive, politikës jashme, dhe Shqipëria ka qenë shembulli fqinjësisë mirë në rajon, dhe ka qenë vendi që gjithmonë e ka udhëhequr politikën e bashkëpunimit rajonal, duke qenë disa hapa para të gjithë vendeve të tjera fqinje apo vendeve të tjera në rajonin tonë. Qëndrimet e Shqipërisë kanë qenë zakonisht konstruktive dhe natyrisht për të ardhur keq, Shqipëria gjithmonë ka pasur partnerët e duhur për të forcuar urat e bashkëpunimit dhe të mirë kuptimit, sepse po të flasim për rastin e fundit të Preshevës, është e vërtetë që mund të kishte patur i dialog më bashkëpunues edhe nga ana e liderëve lokal shqiptar në Preshevë për të gjetur një zgjidhje sa më të pranueshme, por krahasimi që bëri kryeministri i Serbisë për UÇPB me Al-Qaedën është një provokim edhe është papranueshëm për arsye sepse UÇPB-ja njëkohësisht është njohur nga faktori ndërkombëtar, ka qenë palë marrëveshjes për Preshevën, për paqe që vendos luginën e Preshevës, marrëveshja e konsulit dhe natyrisht që një deklaratë e tillë nuk mund të kalohet dotën në heshtje. Por, pavarësisht nga gjitha këto, unë në thelbin e shqetësimit të Shtetit Bashkuar apo të Bashkimit Evropian, shikoj më shumë një ftesë dhe një inkurajim që Shqipëria të përqendrohet te problemet reale që ajo ka, dhe unë mendoj që problemi më i rëndësishëm
dhe shembulli më i mirë i patriotizmit gjithë politikanëve shqiptar dhe aktorëve në politikën tonë është të ecim para në rrugën e integrimit të europian, të marrim statusin e vendit të kandidat dhe të jemi një shembull pozitiv dhe për gjithë shqiptarët në rajonin tonë. Po, a thua na pengon fakti po flasim nacionalizmin, këto tjera nuk i bëjmë dot, vetëm s'mund i bëjmë të dyja, pa edhe të bëjmë këto dhe të flasim nacionalizmin lir? Ka dy probleme. Ballkani ka patur një alternativë në të kaluarën, e cila ka qenë ajo e nacionalizmit, ajo e krimit të shteteve kombe, e cila zhyti në gjak Ballkanin, e dominimit të tjerëve, eksterminimit të tjerëve, e kështu me radhë, dhe ndërkohë pati dhe një perspektiv tjetër mas në dhjetës që ishte ajo integrimeve europian. Një paqe, po. Pra dy alternativa. Është i fakti pa më hushëm që shqiptarët të cilët ishin në kombi më i persekutuar në rajon, më i ndarë, më i coptuar dhe më i izoluar si komb nga njëri tjetëri, dhe i 90-ën kam përfituar më shumë se kushdo tjetër gjatë këtyre 23 viteve. Para 15 vjetësh më letë mund të mendoj të shkojnë Amerikë sa të shkojnë Kosova, për. Ndërsa tani po të nisësh tani, për 2 orë, je nga Tirana në Prishtinë. Dhe mos pas rrugës. Po, edhe pas rrugës. Po, është kjo politikë e integrimeve europiane, është e cila soli këto avantaje për kombin në Shqiptarë. Ndaj edhe që kombin të ECMTEJ, edhe për të realizuar të aspiratët që Shqiptarë të ndihje në të gjithë së bashku. Ju thoni, më miti në pak më njënë. Është pikërisht vazhdimi në këtë linjë të proceseve të integrimit të europian. E qatë. Ndërko, Ilir Meta, duhet thonë që... Më falë, por ka i problem tjetër për Balkanin, sepse thamë që dy janë alternativat, ose ecja në rrugën e nacionalizmit, ose ecja në rrugën e integrimeve europiane. Bashkimi Europian sot po përjeton një krizë. E të mërshme. I krizë e madhe, i krizë e tepër seriozë. Mjafton të shikojmë Greqinë, cila profesion të një ëndër për shqiptarë, për të shkuar, për të punuar, për të përmirësuar jetën e tyre për para qoftë edhe 10 vitesh, apo vënde edhe tjera, edhe Italia, e kështu më radhë. Dhe në këtë drejtim, Bashkimi Europian po përjeton shumë sfidat të mëdha, të cilat zgjerimin pavarësi se nuk e ka ndërprerë si një angazhim, si një politik, përsëri është një fakt që e kanë ngadalësuar. Dhe kjo ka krijuar dhe i lloj frustrimi. Sigurisht. Po të shikojmë edhe situatën në Maqedoni, po të shikojmë edhe situatën në Kosovë, edhe vlerësimet e fundit për punë e liberalizmit vizave në Kosovë, kanë sjellë një zhgënjim. Edhe në disa vëndet të tjera. Dhe natyrisht që kjo lejë teren për alternativat nacionaliste, populiste, ekstremiste, si një ngushëllim për njerëzit të cilët nuk shohin të ecet ma të rritëm, që ata kanë ndëruar të realizojnë më shpet për i të mërit e tyre, për i të artëme europiane e kështu më rratë. Pasa më shumë rritët kriza, thua i lirë, të themi fjartesh, aqë më rritët dhe... Pa tjetë, dhe i lirët dhe këto ekstremet nacionaliste. Shtohet lënda e parë, shtohet dëshpërimi për... Iri, për si ka mundësi atëre se ti vetë para 6 muajsh, si kryetari LSI-s, ke bërë një konvent të papartë në Tiranë, në mbajmë mëndë, ku keftuar gjithë dynjan dhe liderët nga, kanë ardhe nga Preshevë, bile, në atë kohë. Të gjithë kanë ardhe. Të gjithë. Dhe atëre, për i moment, ne kujtuam se edhe LSI-a po futet në këtë rrugë, pra, në një rrugë nacionaliste të thekur. Pase papritur nuk këtë i gjua mas gjë, që ndodhi Ilir, të morën telefon nga ambasatët, thanë, Ilir, të lutem, tani, edhe ty na duesh, le të merrim me këtë tjetrin, se, dhe thënë, a ndodhi kjo gjë, apo e përgjësisht e kjo rruga? Së pari, konventa janë ishte i manifestimi frymës pro-europianet të LSI-s, por inkosisht edhe i konceptit saj europian për rolin e shqiptarve në gjithë rajonin, dhe për faktin se ata... Folë dhe për qamërin në atë konvent? Pa dyshim, për qështjën qame, ne kemë folë gjithmonë, ne kemi pjesë të programit tonë, edhe është i qështje e drejtë. Nga ku apën lafet, me ta iku me shtimi drizit, pa e gjitha këto, pa e këpërstish. Normale. Gjitha, ndej, kështu funksionon, pa e shikon? Po, gjitha do fjallit që ishin hapur, pa të vërtet... Mi afton pish kafe me dikë, dhe të abëjnë dashnore, është të cmeshe. Êshtë, nuk ka problem. I bëna njerë media to, ne jemi mësuar, dhe i pejtojme.
Pra, për ne është e rëndësishme të fokusohemi tek këto probleme që ka vendi. Mm. Të përshpejtojmë procesin e integrimit evropian. Që mos përsërisim më lirë. Nuk më dhe përgjigjen. Pse pa pritur pas asaj konvente, ti personalisht dhe partia jote në çdo terrat publike keni qenë shumë më të kujdesshëm, pra shumë të moderuar. Ne asnjëherë nuk kemi bërë deklaratë. Te ky film i nacionalizmit. Ne asnjëherë nuk kemi bërë deklarata të papërmbajtura. Po pra. Ne kemi preferuar për shumë për rastin e Preshevës të angazhohemi më shumë se si të gjejmë mënyrën se si të realizohet projekti për maternitetin e Preshevës. Që ndërkohë që drama flet për shkollën në Preshevë. Po edhe me paratë e opozitës. Dhe kjo është gjë shumë e mirë dhe mendoj që ne duhet kemi program për Preshevën. Po është normale kjo gjë? Po është normale sepse po Preshevë është gjithsesi qyteti një vendi tjetër apo jo? Po pse jo? Kur qeveria e Shqipërisë mori përsipër dhe investoi në një komunë me shumicë serbe në Kosovë, në atë të Gračanicës, që e bëri pikrisht për dhënë mesazhin se politika jonë është ajo e nxitjes integrimit dhe bashkëtesës Kosovë midis shqiptarëve dhe serbëve, nuk ka asnjë arsye pse të mos kontribuojë, natyrisht duke bashkëpunuar vetëm me autoritetet lokale dhe me qeverinë e Serbisë për të ndërtuar maternitet, për të ndërtuar një shkollë. Dakor. Mendoj që kjo vetëm gjëra pozitive ka dhe askush nuk ka pse ta keq kuptoj. Jesi nacionalizmi Ilir Meta nuk është karta juaj një kartë tjetër elektorale tuaj në këtë zgjedhje apo jo? Zgjedhja 23 qershorit. E gjithë dhe përdoni si kalbete jo? Jo, absolutisht. Jo. Ne kemi integrimin evropian, zhvillimin ekonomik dhe punësimin. Në qoftë se ne dalim në të plan, në plan nacionalizmi, pra plan nacionalizmi do thotë që ne hedhim në erë këtë progres që Shqipëria dhe që gjithë rajoni ka bërë prej 20 ca vitesh, antarësimin NATO dhe procesin e integrimit të Europian. Pra sot ju deklaroni nga kjo studio live, tani që jemi në shkurt, që deri 23 qershor, 23 qershor, ne nuk dëgjojmë as Ilir Metën, as dikë tjetër nga LSI-a që ti mëshoj tezave nacionaliste apo jo. LSI-a ka një qëllim, Shqipëria në Europë, gjithë shqiptarët në Europën e Bashkuar. Po kjo gjithë shqiptarët në Europën e Bashkuar çfarë është? Kjo është bashkimi i vërtetë ai që na duhet, bashkim i standardeve europiane dhe i bashkëtes e qytetëruar me të gjithë vendet e tjera në rajon, apo jo? Po, po. ju e thoni but dhe shumë mirë bëni, po në fakt i të gjithë thotë dhe kreshik. Sa i ju, Ilir? Edhe e kështu thotë, mënyra më e mirë për të integruar në Europë, thotë është të bashkojemi të gjithë, si që kemi qënë për para të bashkë të gjithë, kur ndryshimi juaj me kreshnikun? Thjesht mënyra e thënjes. Mënyra komunikimit. Nuk ka asnjë lidhje midis dy konceptimeve. Ju mendoni që ka konceptime ndryshme atë? Po e Berishën jeni dakord kur Berisha shumë i mëshon fort ty tezave nacionaliste? Apo nuk intereson? Mendoj se është e vështirë të kundërshtohesh ato që thot Berisha përsa i takon historisë të kaluarës. Pavarësisht do mund të krijojnë keq kuptim apo shqetësim tek dikush, tek fqinjët sot, për shkak të rolit medjave dhe transformimit të tyre. Po të ndiqet me vëmendje, nuk mund të gjesh diçka të gabuar. Unë personalisht preferoj të mos përqendrohemi shumë qoftë tek historia. Dakord. Sepse ne jemi politikan dhe si politikan duhet të angazhohemi më shumë për të gjetur zgjidhje për Shqipërinë, për rajonin dhe tek kështu me radhë. Edhe në rastin po themi të Preshevës, natyrisht ne do mbajmë qëndrim, sepse në rast atje ndodh një incident, në rast se të gjithë mediat atje prononcohen në Kosovë, në Shqipëri, kudo, natyrisht edhe qeveria shqiptare, natyrisht edhe forcat politike këtu, do të mbajnë në qëndrimin e tyre. Por unë mendoj se ndërtimi maternitet atje është një ndihmë shumë e çmuar. Pra, LSI-a ka maternitetin, pse ja ka shkolla? Mbështetja e një shkolle, e një fakulteti atje është një investim shumë i rëndësishëm. Ilir e kuptova. Sepse në fund-fundit kuptohet që përmes neglizhencës ndaj kësaj treve është tentuar një spastrim i butë etnik i saj, gjë që s'duhet ndodhë. Ilir, më thuaj një gjë fare të vogël, pa shumë komente. Në këtë iniciativën në Preshevë për shkollë maternitet, e keni vetëm ju, e keni vetë si LSI, e keni më vetë apo keni bashkënduar me Ramën këtë histori? Se thua është jeri... Nuk e kam të bashkënduar me Zotin Rama, kjo është e bashkënduar me kryetarin e komunës Preshevës, dhe mos qështja e maternitetit, me kryeministrin,
ministrin e shëndetësisë që po i ndjekin këto çështje, madje ministri i shëndetësisë do shkonte për vizitë në Beograd për të takuar dhe bashkënduar me ministrin respektiv të Serbisë për çështjen e maternitetit të Preshevës, por meqense ndodhi kjo ngjarje, kjo vizitë u shtyp për më vonë. Ilir, me qëra fjalas, ndoshta një publik këtu në Shqipëri bazë s'është aq interesuar për do detaje, po në Preshevë nuk ka maternitet ku lindin gratë atje? Po, dhe ato shkojnë ose 80 km në Vranje ose në Gjilan në Kosovë. Në Kosovë. Pra nuk lindin dot Preshevë atë. Jo. Po, interesant është. S'ka pasur asnjëherë. Besoj se do të lindin dhe qeveria shqiptare do të japë kontributin e saj për këtë. S'ka pasur asnjëherë maternitet në Preshevë? Besoj se nuk duhet të ketë patur. Po, e çuditshme shumë. Po, në fakt nuk ka, domethënë. Kjo është e vërtetë. Shumë e çuditshme. Me qëra fjala, Ilir Meta, një tjetër çështje që do kisha shumë dëshirë ta mirë versonte nga ju unë dhe publiku që po na ndjek dhe tuna me siguri që nuk ka fare lidhje dhe nuk e ndjek politikën dhe mirë bën se ka probleme të tjera dhe qefe të tjera në këtë jetë, si puna ime. Ilir, ç'ishte kjo puna e këtyre mandateve? Mua më than, ç'më than mua tani? Mua më than që kjo punë mandateve, mos ja bëjmë të vështirë publikut sot, si ja vlen. Është një histori e tillë që tani me rastin e zgjedhjeve, sipas ndryshimit të numrit popullsisë, diku ulet, diku shtohet një mandat deputeti, pra diku ulet, diku shtohet një deputet. Dhe debati ishte, tani me që janë zgjedhje, ç'do bëjmë? Do t'i heqim një mandat Berati dhe do lëm 4 në Kukës siç ka qenë? Apo ka qenë 3 në Kukës, më duket. Ka qenë 3, ka qenë 4. Apo do heqim Kukësit 1 dhe do ja shtojmë Beratit, do bëjmë 8. Pak a shumë është kjo historia, se lëviz popullsia dhe sigurisht që deputetët lëvizin bashkë me popullsinë. Dhe papritur këta të Partisë Socialiste, që janë partia më e madhe opozitare, se Ilir Meta është në qeveri, kam përshtypjen janë akoma në pjesë e koalicionit apo jo, Ilir? Normalisht. Po. Këta të opozitës, këta të opozitës, pëlqeu kjo. Këta të opozitës, Rama e këta than jo në asnjë mënyrë, tha po Berati të Kuksit tha duhet të nuk duhet të jetë, duhet të shtohet, po jo, duhet të Kuksi nuk është shtuar, popullsia ka manipuluar ta qeverisë shifra tha, Kuksi nuk është rritur dhe nuk kam se ti duhet të mbetet 3. Këta thon jo 4. Këta se është shtuar në Kukës, lindin shumë, ka maternitet në Kukës, kujdes. Dhe papritur, vjen moment që PS-ja është kundër. A e dhe, që ndodhi, vjen e qonë një gjukatë kushtetuse, se gjendje kaloi, u blokua KQZ-ja, dhe që është e kaloi një gjukatë kushtetuse, PS-ja tani e drama, thot, ta qëmë gjukatë kushtetuse, që ta regullojmë të punë. Tani, Ilir, mua më kanë thënë që në fakt, me këtë gjithë bëmë Rama, në i famnyre po të godet ty, ndoshta padashje. Pse e po të godet ty? Sepse do që t'i heqë një mandat Beratit, ku ti e shumë i fortë si LSI, le t'i themi gjërat thjeshta, po jo. Pra do t'i shtoj një, do t'i heqë një Kuksit, dhe t'ja shtoj Berat, t'ja heqë Beratit. Atëre, a është e vërtet kjo gjë, po jo? E thonë të gjithë të në për Tiranën, politike, po flasë. Ajo që më bën mua për t'u shqetësuar, lidhur me qëndërimin e përfaqësuar të Partisë Socialiste, është një dëmtim i pa drejt i klimës parazgjedhore dhe imazhit të zgjedhjeve tashme në vendin tonë, edhe përmes këtij rasti. Ndarja e mandatit. Nuk është çështja thjesht Berati, Elbasani apo Kuksi. Ne kemi një kod, miratuar nga dy forcat kryesore politike, dhe në përputhje me këtë kod, në një datë të caktuar, KQZ-ja në bazë të i fotografimi përfundimtar që është bërë gjendje civile, pra të lëvizjes popullsisë brënda 4 viteve, bën një ndarje, si kurse është rënë dakord, të mandate si pas popullsisë e cila ka lëvizur. Dhe përfajsusit e Partisë Demokratike në KQZ, solën, si pas të dhënave të Ministrisë Brëndshme, solën ndarjen e mandate, ku zhvite i Beratit një mandat, edhe Korçës, dhe shtoj një mandat në Durrës edhe në Tiranë. Ne natyrisht kjo gjë nuk është se na pëlqeu shumë, sigurisht. Se ti e di tani që në Beratin e kemi me rak, edhe atje jeni të fortë në një nga zonat e fortë. Çe që është nga Berati ta tha që edhe në Australi LSI-ja. E tha se kjo. Është mirë. Por edhe ne në fakt përfaqësues syn, sepse nuk është çështje thjesht qarqesh dhe krainësh. Përfaqësues syn, edhe pse ne nuk na vjen mirë për këtë gjë, votoj pro propozimit që t'i hiqe një mandat, sepse ligjërisht, kjo ishte e drejta. Partia Socialiste kështë ato pretendim me saj dhe votoj kundër kësaj gjë. Më pas, kjo që është e përdesa nuk u morë një vendim me shumicë 5-2, si pas kodit,
u bllokua. Sigurisht. Vendimi KQZ-s, kështu që ishte domosdoshme. Kalonte parlament. Të shpreh parlamentin. Në momentin që këtë çështje erdhi në parlament, parlament përfaqësuese PS-s u kthyen prapë në KQZ kur proceduralisht KQZ-ja e kishte humbur rolin e saj për të votuar atë që kishte votuar kundër. E qartë. Pra për të votuar propozimin që kishte sjell Partia Demokratike. Ky është shpjegimi i procesit. Ky është shpjegimi i procesit. Tani është kushtetuese çështja apo jo? Po, tani është kushtetuese, ne do të respektojmë vendimin e gjykatës kushtetuese. Po ju në thelb si ju intereson që të ishte një mandat Berakt apo jo Ilir? Politikisht, elektoralisht. Natyrisht. Po me Ramën nuk flisni ora, po me Ramën ju tani flisni apo? Nuk thosh o Edi, po ç'ke histori më po ma fut më prap? S'mjafton që më ke fut gjithë këto kohë, prapo ma fut? Se kjo është gjë më normale që vjen në mendje apo jo? Jo, në fakt ne patëm një komunikim edhe ata kishin shqetësimin që po hiqej një deputet në Berat, edhe që po shtojnë kukës, po fakt kukës nuk është shtuar. Mandate, do kanë ngel ato që janë. Kanë bet 4 apo jo? Po, dhe kërkun edhe i sqarim se si mund shpjegohet që shtu popullësia në kukës, dhe unë dhashë shpjegim që nga që shbër rruga e re, edhe... një pjesë kam preferuar që të këthejnë atje. E, digjo, unë tani pas pak do për cilë tunë, se do rive pak mirir medën, se do vi personajët e tjerë, ka artë tupja, flutura, ashka, gjithë dunja, kanë artë aktorët? Po, dhe rinë qikë me metën, se kam dhe qikë më abetë, po, se më kërë këshë marë mali. E, tu nati, do ikësht tani zemër, po do ikësht me njerë pas pak. Sepse unë tani do ikësht me ty, se dhe i liri do rinë pak, e do ikësht bë një gjiro të... Jo, mos, du kam DJ Cherin, mos. Du kam DJ Cherin, mos, të me... S'kam, tani që më duhet, tani më duhet, tani ledion nuk e kam DJ Cherin, më duhet, do ikësht bërim gjiro diku tani bashkë. Dhe e plas vetë, ledion. E presim? Jo, nuk e presim to, s'kemi ko. Një sekund, asa bugur do e plas vetë. Një sekund, prit të bëjnë një prof, ledion. Kjo është fix. E, me tunën tani se me Ilir Metën do rrive pak, ishë kërëministin e Shqipëris dhe kërëtajnë e RSI, do flasim për një gjaj politike të momentit, dhe ikim me tunën të bëjnë një gjiro para se për cilë, të brunes. Po po, ledio, të brunes. Urgjem të brunes i oferta të papara. 30-20% ullje. Në brunes, produkte ku ndërthuret luksit, cilësia, dizajni, mundësia e zgjedhjes, shërbimi cilësor, dhe një çmimi arsyeshëm dhe i përballueshëm nga të gjithë. Brunes, 30-20% ullje. Mobiljet Kaligaris, tashmë vetëm në brunes, përveç markës famshën mobiljeve Shato Dax. Një tjetër isi e brunes është Kolombini Kaza, ku do të gjeni mobilje, dhoma gjumi për dritur dhe fëmi, guzhina, pajisje për zyrasi dhe shumë aksesor tjerë. Mos rini pa provuar shije dhe stilin italian për mobilin e shpistuaj. 30-20% ullje, vetëm në brunes. Brunes vën shërbimin tuaj dhe arkitekt cilët ju ndimojnë për zgjedhje tuaja, që ato të jenë sa më të mira për gjithë arkitektet tja në gjithë Shqiprin. Ju presim në ekspozitën tonë Brunes Lux, në kratë të vëshës Brunes, 30-20% ullje. Super të shumën e për plaka në Brunes Outlet në Tiran, Durës Lesh, Vlorë dhe Saran. Plaka cilësore të këtluan nga 500 lek metrikatror. Mundësi pa fund vetëm në Brunes, ej! Unë tani isha me tunë në Brunes. Tani do përcjell tunë se ka angazhime të tjera. Ne rikthehemi pas pak minutash. Me Ilir Metër, Edmond Tupjen, Flutur Açkën. 4 aktorë nga Kosova, 6 aktorë nga Shqipëria. A dhe Ben Ali unë vetë. Pas pak mos u largoni, ej! Ka përqa për tunën, po.